Po. Zonja Kocaqi, në fakt e përmendi dhe zoti Thikalleshi për sa i përket përplasjeve dhe ajo zgjimi pretendimeve, jo vetëm i komuniteteve fetare, por edhe atyre të tjerave. Që do të thotë, ky projekt a mund të rikthej konfliktet etniko-fetare në vendin tonë? Pavarësisht se e thamë që kemi një tolerancë shumë të madhe dhe kjo është për shkak kulturës që kemi në shqiptarët dhe që e dum për njëri tjetrin për te feve, edhe prandaj dhe martohemi me njëri tjetrin. Kjo krijon artificialisht, por që nëse mund të krijojë dhe realisht konflikte, sepse diskriminon pjesën tjetër të feve, si fen muslimane, atë ortodokse, katolike dhe çdo komunitet tjetër fetar që mund që janë këto të reja që janë krijuar. Është diskriminimi i hapur. Unë mendoj se kjo ka qëllime fetare, më mua më shumë ka qëllime politike, sepse e sqaroi dhe shumë mirë përpara zoti Cikalleshi që komuniteti tek ne është 5%, por edhe në Turqi është një pjesë dhe në Iran. Këtu duhet bën, do më thënë, një seli botërore, por që varet sa njëhet ose njëhet ose nuk njëhet. Dhe në moment që ti do të kryosh këtu një shtet botëror, do më thënë, ti po kryon një shtet huaj në Shqipëri, pra në mund zemër Tiranës, në cilë njëse mund të drejtohet nga iranian, turq, ku di unë, nga çdo individ, administrata mund të vijë aty që andej, mund të kërkojnë azil politik, kem bankat e tyre, pasaportat e tyre, nëse kërkon të zgjeroj territorin ku di unë, cil popullsi dhe që andej, jo po emergjenca jo humanitare, siç bën Edi Rama që i mbledh thar ato i bje këtu. Kështu që nuk ka asnjë lloj garancie për Shqipërinë. Sepse kjo mund të krijojë konflikte në të ardhme, po jo vetëm konflikte, është precedenti shumë i rrezikshëm. Sepse ti krijon precedent për Ballkanin, për Evropën dhe për botën. Ky precedent brenda vendit e shkatron vendin, pavarësinë, integritetin e vendit, se i fut në konflikt. Ky pse duhet ta ketë unë mos ta kem, le që nuk ka mundësi ta bëjë nderuar zonja gazetare. Nuk ka asnjë mundësi nga pikpamja juridike, po ne po marrim edhe sikur, edhe në qoftë se gjithë mekanizmat i gjen gjithë instrumentet politike të tentohet, ke parasysh, nuk ka, sepse rrezikshmëria e këtij projekti për rajonin dhe për Shqipërinë është shumë e madhe. Dhe përfitimi, po sepse je precedent për Kosovën, je precedent për vendet e tjera, për të krijuar një kishë të pavarur serbe, për të krijuar një kishë të pavarur, çfarë rrezikon kjo Kosovë? Rrezik, por shumë për të krijuar edhe Serbia krijon, thotë në bazë precedentit që ka krijuar Shqipëria, edhe ne duam komunitetin tonë edhe kishën e pavarur serbe në Kosovë. E krijon direkt, sepse ky precedent bëhet precedent i rrezikshëm. Atëherë ti prish, mirë që nuk e ndihmon dot Kosovën, po i prish dhe punën atje brenda. Që e fundja fundit ato kishat ortodokse të Kosovës realisht janë kishat tona, janë fare serbe, por është histori tjetër kjo. Tani në këtë rast jo vetëm nga ana fetare, por edhe nga ana etnike.